para se të ndiqni lajmin, ju lutem klikoni tek butoni subscribe për të marrë të rejat më të fundit nga showbizit shqiptar. Faleminderit. Moderatorja e njohur Klea Huta ka treguar me humor se tashmë bashkëshortin e saj Elgitin ja ka marrë Romeo dhe Donaldi. E ftuar në një emision së fundmi, Klea tha se pas koncerteve që Elgiti po mban me binjakët veshaj, kalojnë shumë pak kohë së bashku. Nuk po e shon në shtëpiun e shkreta, po e shë Romeo dhe Donaldi më shumë se unë. A i dhe unë kemi zgjedhur të rrim me njëri tjetrin në profesionet që kemi. Që në fillim, Giti punonte deri vonë në studio. Besimi ka qenë një konsoliduar. Ju kam lënë të gjithë lirin time. Kontrolli e shkatëron martesën, ka treguar Klea. Thank you.